një video tjetër. Në qofë se ke për herë të parë që për shikon këtë kanal, të ftoj të bërë subscribe, sepse nuk do shgënjehesh. Unë u bëra gati, u vesha bukur e bukur, rregullova flokët, bëra pak make-up, erdhi dhe Rutë që këtu të na përshëndesi, ha më Rutë që, ndroj mendje. Edhe tani do dal, do të takoj të dashurin dhe jam më kaftuar në një date për drek. Se di e bëra unë drekën edhe më tha nesër do shkojmë në një vend që ai vete shpesh, unë nuk kam bajtur asnjëherë, quhet Royal Fish Chicken, ndoshta e keni parë në TikTok sepse dhe unë e kam parë, po nuk kam bajtur asnjëherë, prandaj do ikim sot që ti provojmë ato gjërat e mira me karkaleca, me pul, sanduiç, hamburger. Do ikim ti provojmë dhe të japim atë review-n ton, super të sinqert, se ju e dini shumë vdes për fruta deti, për karkaleca e për çdo gjë tjetër. Shikoj pak outfit-in. Shumë i thjesht, këto pantallonat që po i vesh shpesh sepse i kam gjë të rehatshme, kam vendosur këtë rifin që kam marrë tek përdorura, këtë jelekun që kam bërë tek punaja, edhe vesha për herë të parë këto shapkat që i bleva në Gjermani dhe shpresoj që të jenë të rehatshme, shkoj nuk ja kam hequr akoma këtë të numrit. Okej, po çon tani. Edhe do marrim bicikletën tonë, edhe do nisemi. Lokali ndodhet tek rruga e Kavajës, që kështu është afër, afër me qendrën, edhe të ikim të ham drek se po vdes për bukë. The world I used to know, I see it differently. You woke me from a dream, now here's reality. Sa po erdhëm sot tek Royal Fish and Chicken, po mora një granit, është me tjerë që e sugjeroj se është aq vapë në bicikletë. Edhe po janë aq të ftohta dhe shumë të mira, kështu që e kemi. Mora dhe kësim. Edhe kemi të pjeshtë të rëtë që shumë të rëtë. Në po fishtë edhe me qjetë të tjera. Me vetë shërbim, në nga pa pjesën e menus që është dhe këbana. Por ka edhe këtë menu rëtë, ku me dhe të shofi mirë e mirë gjëra. Edhe të vendosim qëfar do marim. Nisa gjërat mira që kemi porositur, unë ti qa për bukë tani, edhe ka pa fund gjëra super të shishme, që unë i kam parë edhe në TikTok, dhe me si po presë ti provoj. Ta është në shpi, ta është rinë karë dhe me përpara aku dhe i ka shumë qërë, edhe preferuara e si kjo është normale. Me marrë dhe salcëra të ndryshme që ti provojmë që të gjitha. Ja. Kemi edhe dy të tjera këtu. Kemi marrë sanduiqe me karkaleca, kemi marrë patatet që ishin shumë të mira, kemi marrë burger, kemi marrë chicken wrap, gjithashtu. Kemi marrë krahët e pulës. Krahët e pulës, kemi marrë karkaleca fritur, kemi marrë me djathë. Që unë i provova, kemi marrë këto që janë me salqiche, gjithashtu kjo duhet... Po, kemi marrë, gjithashtu kemi marrë dhe fileto merluci, që qënga super i but dhe shumë shumë i mirë. Mbaruam, e kemi bërë pak rëmuj këtu. Pas kanë gjelu një karkalec, do e hadhe atë. Kemi ngrëm pa fund dhe jemi ngopur. Ka shumë gjëra të mira. Tani sa po mbaruam, edhe unë kam gjelu shumë e knashur, të gjitha ishë shumë të shishme, dhe fruta të djeti të shumë të freska, të pje pra ashtu si të duvej, edhe e sigur që do pim për sëri, ose do porosisim në shtëpi Deliver, sepse shërbimin e Deliver njërës. Ja, ku e keni Royal Fish. Kaloj të qëndra, ndihem si një vez, super po skuqen, super bakë.
dhe do ikim të kaptani, do këtim atë në qëre. Ndërko, jemi super të mbalkur. Edhe Tirana është këti shumë flotë, të përpjotë. Dhe unë i ka pa flotët një bisht, nga bapa që ishte. Summer, the empire at our fingertips, we all to discover. If I would have had the worthiness to be the perfect lover, would you stay under the willow tree? When I asked you would be, would you be, would you be my Valentine? Ditën duke e reguluar pa kushina, se ishte të të gjarë mui. Edhe qatë qaku t'ju përshëndesi. Qaku, qatë kam të ngur, hap kamra më sip të këta vëllina. Mirë, edhe tani, të përgatisim të drekën, kam këtu përzolla që i kam gjerë shënë në gjesë të shkrim. A dherë që. Përzolla pëqi, do t'ju marinoj me erësa, edhe do t'ju skuq, edhe do skuq me cëpatan dhe të skuqra, do vidi i dashur, do vim qip zaziq, edhe salat, se tani në verë nuk din që farë me hajet. Këto gjërat, unë e kam njësur ditën me lëngë mishi për vetën time, edhe dije në darë, pandaj në filmova, se u bëra shumë keqë, se erda me bicikletë, u djerësita, më zuri një kolë, e kam një kolë të thatë, edhe kam marë ilaqë, kam marë shurup, që është kështë shurupi këtu, e marra në farmaci dhe kushton dhe shumë pak lekë, të më sugeruan. Ka varut, shërut që bëllosë një karton, e pak rëfë cik, cik, cik. Edhe kushton dhe diku të 4.000 ca lekë, mora dhe vitamina, që i kishin të gjitha, do të në shmullë të vitamin, i ka të gjitha vitaminat rënda dhe më thash që do më të i punë, tani, për të virozën. Më ka gëllu kjo kolla e thatë, edhe kam shumë keqë, më kam shumë siklet. Edhe kjo ka shumë shije të shëntuar, por aman më ka bërë mirë. Ndjej, do të thëmë që kolën nuk e ka më aqë agresive sa e kisha dhije. Edhe këshu, i pik to rruqo, këtë pik 3 herë në ditë pas ushimit, kurse këtë 2 herë në ditë. Shioj shumë patate të skuqura, me përzollën që kishe skuqur, edhe salatën. Edhe ndërkohë, tek vlogu i parë, ju tregova që vajta tek una. Këto nuk i kam hapur këto produktet, kurse Larsin për fytyrën e përdora që ditën kur e mora, sepse kisha mungesë Larsin dhe mora ndrova linjen, mora këtë, se ishte shumë e lirë dhe ka super review. Sepse është një larë si butë, shkumon, është me hilaronik, edhe mua më pëlqen dheri të një. Mora versionin 200 ml dhe kushton vetëm 7 ml. Përdoreni edhe do më falenderoni, është super një mirë. Pastaj, do t'u tregoj dhe gjërat e tjera që ka marë, nuk i ka marë vetëm për vete, se mora dhe për të dashrit, mora të scrubim për flokët, gjithashtu porosita dhe një scrub për trupin, porosita me pjesh, edhe me zipo presë që të vijë, sepse kishin aromë shumë të mirë scrubit, e kushtonin vetëm nga 8.000 lek, edhe ishin godja mililiter, edhe mora scrub për flokët për të dashën, për do të apërdore dhe për vetën time, kjo stimulon rrëdje në flokët, gjithashtu heqe dhe atë pjesën në esbokthit dhe i dashën pas covidit, i bëhen si copa të barda, i bëhen shumë keq lëkura e kokës, edhe vajza aty të e kuna farë në sugjeroj këtë, edhe ishte shumë e lirë, shumë e lirë ishte. Jo, kam treguar qmime të vlogu i parë,
Edhe shpresoj të marr pak aromë si kam. Si kam ndjen. Ok, aromë nuk është se vjen. Po ndjej un. Vinka, vinka aromë. Shumë e mirë. Do ta përdor. Unë do ta përdor sot këtë. Gjithashtu, për veten mora dhe këtë maskën për flokët që mbahet 15 minuta. Edhe është për rritjen e flokut, të jetë floku sa më i butë. Është kjo. Ne po ju kam thënë që kam kollën shumë shumë keq. Edhe ato të kera stas nuk do e marrë më, se kushton shumë lek. Edhe ja, do provoj këto që ka në emër. Edhe kushton shumë shumë pak lek, janë ekonomike, edhe të përballueshme. Mora pastaj këto peqës për syt. Edhe këto ishë shumë mirë, madje ka 4 copë, do më thonë 4 qifte. Edhe më pëlqeu që vajta të dyqani, sepse të dyqani i ka për 2-3 gjëra, për Larsën, për këtë që më kishte mbaruar. Jo, sorry. Për këtë. Edhe papritur, pashtë e plët gjërat të tjera që më duheshin dhe ishin në gotë gjallirë, se te ku e pinë do njëherë shofën vidëm ato që në duhen. Edhe këto i blim, nuk i blim. Edhe mua më duheshin pa tjetër presi, sepse i kam shumë të nxirë sytë dhe kur editojnë në dark, më fryen edhe këto kam këshu veti që të susa, në mëra me kastravet, se do t'i vendosë në frigorifer dhe tani në verë ka lezet. Ka marrë këtë vajnë për lëkurën, për trupin, që është vajnë në dzica. Kamerë është pak vështirë që t'i vinë re, po prapë duken. Ja, të këtore. Edhe unë kam atë dy shëntime, që kam atë larsin për pucra, por e kam drejt fundit që të poj përdojnë dhe i dashurim, për pjesën e kurizë, se të da i ka shumë pucra në kurizë. Kishin bler që të gjithë dhe nuk kishte më në dyqan larsin, pra ndaj, unë mora këtë firmën tjetër, që dhe ky ka super review, dhe jam shumë kurioze që ta përdor, është kjo linja, dhe në që se po kërkoni larsin, për të hequr pjesën e pucrave, në që se keni lëkur akneike, të këpisa karorit, kurisit, apo të eviteve, unë mund të merni këtë si alternativ të ati larsit që nuk ka më. Unë dhe për këtë kam parë goca që e përdorin, kam parë edhe të kuna farmë, dhe ka vërtet rezultat, të njerësit që kam parë, nuk e kam përdorur akoma që t'ju them që se mua do më bëj punë, por do e përdorim këtu jemi edhe do t'ju tregojnë që se do vazhdoj që në kura ime mos të ketë më pucra, edhe pse këto ditët e fundit kam qënë pak pa qef, po bën një javë se isha dhe me ciklin që isha të gjarën, edhe thjesht jam larë shpejt e shpejt e nuk e kam përdorë fare të këpisa e krarori dhe kam marrë që më kanë dalë 2-3 pucra të vogla, edhe normale që të kur ke një lëkurë akneike, duhet që të bëhet rutinë dhe ta përdorë gjithmonë kur të lahesh. Edhe tani në vapër shumë keq sepse lëkura djersi dhe ka më shumë probabilitet që të dalin dhe akne. Se dal nga dushi, hed edhe sprajti. Pra për të dashurin, këtu thash kam marrë dhe gjëra për të dashurin. Dhe pam që përveç këti vajt që kemi marrë për pjesën e balancimit të yndyrës, që kjo është problemi im, por është edhe për skalpin, për irritimin e skalpit dhe për atë problemin që u thashë që ka i dashurin me flokët. Edhe kishte edhe vajrat të tjera që ishim për stimulimin e rritjes së flokut, gjë që unë i ka marrë plot produkte, shumë, madje shumë të shtrenjta të dashurit për ndalimin e rënjes së flokut, sepse kam frikë mos e ka gjenetike që flokët të t'i bjen, dhe i ta një është miu, por nuk dua që në të ardhmen ta detyroj që të bjeli flokët, se plus ka shumë dhimbje dhe ka dhe shumë shpenzime nga nga tjetër, dhe më mira para ndaloj tani. Unë ju tregova dhe në dhjetor, dhuratën që i bëra për t'i klindje ishte një sërum që a mora 50.000 lek me ofert, që vetëm për një muaj shërbente, ishte shumë i vogël, jo a kam treguar edhe firmën ku e mora, edhe e përdori nuk pas e i bërë ndonjë punë, tani vaj rozmarine po përdor, e përdor gjithmonë në rutinë, edhe
Më thot, hërë e a kam përmirësim, kam kështu, nuk ose i kam vërë në një përmirësim, e thënë të drejtën, por më pëlqen ai vullneti që ka gjithmonë, që mundohet që ta bëj me vajra, me sërume, me kështu, edhe u mundohen që t'i gjej produkte. Edhe, tani që pash që kishte hedhur una farm, sepse unë i thash vetëm këtë problem atje të në dyqanit për pjesën e skalpit. Po pash që kishte hedhur në Instagram edhe për stimulimin e rritjes së flokut, edhe mos rënjën e flokut. Edhe të e porosizat, ma dhe më thaj dhe ta porosiz vetë. Unë ta mora një, thash, ta mora një dhurat. Kushton të shumë mirë, është nga të Transparent Lab, që unë këtu marë se pëfën marë dhe hidratusën, jam i sigurt që do ketë një kualitet shumë të mirë. Tani do t'ju tregoj produktin tim të preferuar që mora, dhe jam shumë lumtur që ta nis në rutinë. I thash asaj vajzës aty që shko, kam frikë se po më vlen rrulla tek pjesa e qafës, edhe hajtë në qëndrimi ke qëri u shumë, hajtë të double chini se e hej që ka metoda e kështu, po rrullave të qafës që aty përse s'ka më ketë zato, aty duke dhe plakja e njeriu. Edhe më tha mua që duhet përdorësh patjetër retinalin. Edhe më sugjeroj këtë nga badimi dhe mezi po pres që ta nis, duhet që ta nis avash-avash, ka shumë përbërës aktiv dhe pastaj do e shtoj edhe, do e shtoj më shumë në rutinë, deri në 3, deri në 5 herë në javë. Edhe këj përdoret pas larjes, thajt me pëshirë pjesa ku ke rulla ose ke tendencë që të kryohen, edhe redukton dhe parandalon rullat, edhe do e thaj me pëshirë dhe pas e do të avendos të pjesa e qafës, se këtu kam problem, ose mund të avendosim të pjesa këtu, ku keni një rulla, dhe këtu duha të avendos pak të këtora, se nuk duha që të më rullet kjo pjesa këtu. Edhe është për gjithë trupin, ku keni problemin. Po presi dhe posu se kam bërë një porosi, do thë një qëra kam porositur. Ani, ta shumë se nuk e se marrë shumë vesh, di që la gjysma të lejpe dhe gjysma të lejpe laj. Morëm një më duket se pastrus ajeri quhej, që të na... të kemi ajer sa më të mirë në shtëpi, duhet ta bëj ai, duhet ta tregoj ai këtu. Ta tregoj që fa kemi plerë sa i për shikonte, e morëm të firme të Xiaomi, edhe në kushtoj, unë lekët di, unë sa kushtoj, 170.000 lekë, edhe më ka marrë posta dhe më ka thënë që vjen pas pak, nëzë po pres, edhe se kur zjojmë në një herë më gjese kam këtu ajerë shumë të thatë, ndihem keqë, plus kemi edhe mace, jo pluri në Tiranë është skandal, edhe të shojmë që së do nga bëj punë. E morëm për 20 meter katrarë. Po përtoj të qojmë. E mora dhe që nga më i maset që më ndoja. Që të bitre, ka ndu bita me bami, me mish, por kam që në orën të të gjithë që përlezoj këtë libri, edhe unë nuk kam e të fare me këtë libri, se unë zagonisht i mbaroj brënda ditës, për jam të jo, ma pas kam e të ca, jam të faqe 220, pas kam lezu sot 100 faqe, edhe tani, historia o për shumë e bukur, pas taj u bëm me shëmtuar se që ishte, në fillim ju kam thënë, pak për historinë Aleksandrë Tatjanës dhe ju kam thënë që kjo është libri më i sugjeruar tek Instagrami nga ndjekësit e mia që vdesin për këtë libër. Realisht krimtarja shkruan super bukur, më pëlqen shumë se si përshkruan gjërat, luftën, që dalet në detaje. Shumë e vërzitur me Aleksandrin, më vjen që futem aty në libër edhe kjo marr edhe kokën. Nuk e di, jam shumë e vërzitur.
mënyrën se si sillet. Nuk më pëlqen fare. Kurse Tatjana më pëlqen shumë si personazh, që është aq naive, e cilëtër. Unë jam tek pjesa që Tatjana ka shëruar, po shëron këmën dhe do heqi pjesën e Alçis. Ja, mbajta këtu tek pjesa e dytë e librit. Tani që ka ardhur timi. Edhe më s'po pres që të gjej pa kohë të lirë që ta lexoj. Edhe më keni shkruar pa fund në Instagram që Rea ka libër na sugjeron që të marrim me vete në pushime, që do ikim në plazh, më duhet të tregoj 3-4 libra tani që lexohen shpejt, janë shumë të bukur edhe nuk do t'ju bëjnë shumë me dhimbje koke, si po më bën mua ky libër, si më vjen shumë i natë me sjelljet e Aleksandrit, por në të njëjtën kohë edhe me sjelljet e Tatianës po vjen i natë, po kush jam unë t'i gjykoj? Do mundohem të sjell diçka që lexohet shpejt. Këtu kam një dhuratë për një shoqe dhe nuk e kam takuar akoma që t'i jap dhuratën. Ta janë libra që do t'ju sugjeroja që të merrni me vete në plazh, lexohen direkt dhe kemi këtu Friend Request. Është një libër thriller dhe mister. Është shumë i bukur, mua më ka pëlqyer dhe jep shumë mesazhe. Do e pëlqeni, jam e sigurt. Pastaj kemi këtu Laila nga Colin Hoover. Unë lexova direkt këtë libër, më pëlqen shumë, ka romanc, do qani pa fund me këtë librin, edhe në çdo faqe do zbuloni diçka të re, edhe kështu do i kaloni faqet pa i ndjer fare. Pastaj, një libër që duhet ta lexojmë që të gjithë, është Eleonor Olifanti, është shumë mirë, në qoftë se ndiheni një tip introvert, edhe për të parë gjërat më mirë, dhe për t'i parë në një mënyrë tjetër, në qofë se ndjeni në njëherë pa shpresë, në qofë se ndjeni në njëherë të vetëmuar, dhe në qofë se keni diçka që nuk e ka përgjeni dot, Eleonor Olifanti dhe t'jo mësoj se si ti ka përgjeni gjëra. Mua më ka pëlqyer shumë si libër dhe ju sugjeroj mënyra se si shkruan autorja, të bën edhe për të qeshur, për gjithashtu është edhe shumë dramatike si situatë. Më pëlqen shumë si libër, unë e kam lexuar direkt. Dhe pastaj në fund fare shëpërtoria që ky do ishte libri im. Është shumë e kanë sugjeruar këtë libër, dhe shumë i keni marrë parasysh sugjerimin për këtë libër, më keni shkruar pafund, që keni bler edhe dyshim atje nga sugjerimet e mia dhe jam shumë e lumtur që ju kam nxitur që të lexoni, edhe që më shkruani gjatë gjithë kohës, edhe më falenderoni që ju kam sugjeruar libra që vërtet ju kam pëlqyer. Për shëpërtorën kam marrë pafund fjalë të mira. Qova ato tutat pijamet edhe nuk mund të mere shilekat, mere dhe pakina e më thanë që mere diçka këto në dyqan, lekë të shtova dhe 10.000 lekë sepse kjo kushton të 18. Ishte bërë me oferë 25%, është shumë i bukur, është fund jeans, shqyqy që gjitha masën time, është i gjatë, është i qarë këtu dhe dua që ta vesh në vjesht ose në dimër. Edhe gjithashtu vajtat e kjus, ktheva perdet, nuk gjitha perde për masën e dritares time, edhe aty nuk t'i kthejnë lekët, do duhet që vetëm ta ndryshosh me një produkt, marrësh një produkt tjetër, dhe si do të se që është kjo e tregoj tani.
E keni parë tek tavolina, por mora këto të kashtës, që i mora dhe herën e parë, por nuk i kisha marrë në tonet të njëjta. Edhe unë dalë aty dhe vetëm këto mund të gjeja që për gjanësa, për afrohet pak toni i ngjyrës së kashtës. Dhe për të tavolina duken shumë bukur, po dëgjoj. Pas kanë kushtuar nga 4750 lekë. Të tjera i ka marrë shumë të bukura. Tani, mora këtë, shkoni sa e bukur. Është të vendosësh një qëri këtu. Ja, kështu. Dhe duket shumë bukur tek tavolina, mua më pëlqen. Duket se këtë e mora, e kam marrë këtë 2800 lekë. Më pëlqeu shumë kjo vazë, shikoni sa cute që është. A më duhet? Jo, po prap thash po e marr. Kushtonte shumë pak lekë, ishte 2200 lekë. Kjo është vlera më e mirë që bëra, kushtoi vetëm 5000 lekë. Është kjo vazë e madhe dhe shkon shumë në sallonin tim, por gjithashtu edhe në dhomën e gjumit. Edhe mund ka këtë materialin që mund të hedhësh dhe ujë brenda dhe e mban ujin që mund të vendosësh dhe lule të freskëta. Shumë e bukur. Ka këtë, që se vini re, këtë si pika. Edhe më pëlqen, është goxha e madhe, ja, për shafër që sa koka ime, dhe për 5000 lekë është super e bukur. Edhe do shkoj të shkoj. We cross over borders to get where we are, and it's all for you, it's all for you, it's all for you. Orës farë për reja po në zonë dhe jam të këfaqa 350. Edhe e shumë e dhimë. Nuk kam bërë asë një qërë, asë një qërë nuk kam kapur. Dhe duhet të pushoj se kam pako që po qaj. Edhe rrët që vazhdo në qërë kukur.